zyrtar se s'ka patur kur në atë post. Një zyrtar më ignorant dhe më të shplar nga konceptet saj. Kur? Ndisja një fjalorin. Në fjalorin e ti nuk gjeni dot një fjalë të vetme të qeveritarit të qeverisë. Gjën vetëm gjuhën e një ordineri rrugësh, një vantoshi, i cili për hir vërtetës, vetëm me qëndrimin e tij ndaj korrupsionit, humbet çdo legjitimitet. Edhe sikur zgjedhjet e 11 majit të kishin qenë zgjedhjet e standardeve më të mira botërore, zhvillimet e këtyre 3 muajve, vendimet që mori ai me partizan Sadushin, duke i dhënë një goditje për vdekje, ndjekjes penale, përgjegjësisë penale, instruksionit të akuzës, e nxjerrin Edi Ramën jashtë çdo legjimiteti. Ai është bërë personazh kryesor i flamurit të zi të korrupsionit në Europë, dhe binja ime më e madhe është se opozita dhe shqiptarët do t'i japin shpejt vendin që meriton. Por këto zhvillime kërkojnë që Partia Demokratike dhe opozita të përgatitet në mënyrën më serioze për problematikat e mëdha të krijuara nga një regjim 12 vjeçar. Ne